Nga një shkurti, në Kosovë nuk do të përdoret më dinari si një monedhë vendase, por vetëm euro. Ky vendim i Bankës Qendrore të Kosovës kanë gjallur shumë reagime, por një ndër to është reagimi që vjen nga shteti Serb, ku është cilësuar se ky është një vendim i Albin Kurtit për të dobuar serbët nga Kosova. Ka pasur reagime edhe nga komunitetin ndërkombëtar duke e cilësuar këtë si një hap të parakoshëm. Si do të ndikojë ky vendim në marrëdhënien ndërkombëtare të Kosovës dhe në ekonominë e këtij vendi? Ndjekim një insert i cili na informon dhe më pas rikthehemi në studio për të nisur bisedën. Banka Qendrore e Kosovës ka miratuar një rregullore për operacionet për parate gatshme, e cila thot se monedha e vetme që lejohet për kryerjen e transaksioneve të pagesave me parate gatshme në Kosovë është euro. Kjo rregullore sipas vendimit hyn në fuqi në datë 1 shkurt të këtij viti. Në rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës thuhet se valutat jo euro mund të përdoren vetëm për të ruajtur në formë fizike apo në llogarit bankare, dhe me to mund të kryhen pagesa ndërkombëtare dhe këto valuta po ashtu mund të përdoren për këmbim. Por këmbimi sipas Bankës Qendrore të Kosovës mund të kryhet vetëm përmes institucioneve të licencuara nga ajo për këtë shërbim. Deri më tani, dinarët në Kosovë qarkullojnë përmes kompanisë publike serbe Posta e Serbisë, e cila vepron në vend banimet e banuara me serb në Kosovë. Në rregulloren e bankës thuhet se importi dhe eksporti i kartmonedhave dhe monedhave metalike euro dhe valutave të tjera në Kosovë është e drejtë ekzekutive e saj. Më herët, çështjen e transaksioneve me valuta jo euro e ka ngritur edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili i ka thënë se Kosova do t'i ndalojë transaksionet me dinar. Dhe do të jemi në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë me kolegët nga Kosova për të mësuar më shumë në lidhje me këtë lajm, me këtë vendim që ka hyrë në fuqi ditën e djeshme, dhe do të jemi me Venhari Sufin, gazetar në Kosovë. Venhar, përshëndetje, mirëseerdhe në jetë shqiptare. Faleminderit, ju prezantojmë gjithashtu dhe me Hasan Hasani, gazetar në Preshev. Përshëndetje, mirëseerdhe. Përshëndetje për juve. Faleminderit. Kënaqësi që ju kemi në studion tonë në jetë shqiptare për të folur për këtë vendim që ka hyrë në fuqi ditën e djeshme, që nga një shkurti, por sigurisht ka patur goxha efekt edhe reagime të forta edhe nga ndërkombëtarët. Unë do doja që ta nisja pse erdhi pikërisht ky vendim në këtë moment. Venhare, nisim bashk. Po, faleminderit. Banka Qendrore e Kosovës është bazuar në fakt në 1911 në Kushtetutës së Republikës së Kosovës, në anë i cili thotë decidivisht se valuta e vetme për qarkullim në Republikën e Kosovës është valuta euro dhe nuk lejohet të një qarkullim të monedhës si kemi në këtë rast pra dinarin serb në komunat të cilat është e banuar me shumicë serbe. Dhe ky vendim ordhur pasi që si pas Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës është vetëm për arsye që të bie në fakt numri i madh i monedhave të cilat janë duke qarkulluar të falsifikuara në Republikën e Kosovës dhe është marrë një vendim i cili e parashet që moneda euro, pra valuta euro, të jetë ajo si pas kushtetutës e Republikës së Kosovës dhe të dinari serb pra mos të përdorët me që i njëti është përdorur që nga pasufta në Republikën e Kosovës, sidomos në pjesën veriore të Kosovës në 4 komunat veriore, ndërsa edhe pse është marrë ky vendim, ne e kemi parë edhe dje në ditën pra kur ka hyrë vendimi pra nga një shkurti, e kemi parë që qytetarët serb të cilët jetojnë në 4 komunat veriore, të njëjtë janë duke e përdorur pra dinarin serb dhe me to kryeshin edhe pagesa dhe do të thotë ishte në funksionante duke u zbatuar në fakt nga qytetarët, në fakt duke mos u zbatuar vendimi i BSK-s, me që në një pjesë pra në Mitrovicën e Veriut aty tek Tre Rrokaqi është edhe banka postore e kursimeve në të cilën qytetarët serb po kryenin shërbime me bankën në fakt me monedhën dinar. Le të pyesim pak po dhe zotin Hasani, po. Në Preshev nga serbët të cilët jetojnë aty si është pritur ky lajm dhe ky vendim i Bankës Qendrore të Kosovës? Në fakt nuk është se ndikon tek serbët lokal në Preshev sepse Preshevë vazhdon të funksionojë me dinarin serb sepse është kadër shërbisë. Megjithatë
Kjo përsa i përket veprimeve të tyre, bankare, apo le të themi detyrimeve të përditshme brenda territorit, le të themi Serbisë, po sa kohë do duhet të vinë në Kosovë dhe të funksionojnë me euro, pastaj nuk e di se si do ta mirpresin ata këtë ndryshim. A ka pasur një reagim për këtë? Normale, ka reagimi qytetarëve, por më shumë reagimi është politik, sepse edhe sëpët e pak të cilët nga Serbia shkojnë drejt Kosovës, ata kuptohet që dinarin e konvertojnë në euro, duke ditur se në Kosovë, temi, ku ata frekuentojnë, temi për të kryer shërbimet e tyre, zakonisht është euro, por vetëm në enklava serbe apo në vendbanime serbe, ata do të thotë kanë bërë shqiptarja apo kanë kryer temi obligimet e tyre me dinarin serb. Po tash, kjo më shumë është një reagim politik sa i përket Serbisë, sepse nëse kthehemi mbrapa, gjitha ishë Republikat Jugoslave, duke nisur nga Slovenia, Maqedonia, Mali, Zi, Bosnia, Kroacia, po se janë ndarë nga Serbia, ato me njerë kanë futur markën e atërshme Gjermane si valutë të tyre, edhe vendimi Kosovës besoj se është një vendim i drejtë, që i ta kam vetë Republikës Kosovës, që dinari sërbë të largohet nga Kosova, duke ditur se kjo valut, do thot, nuk ka pasur Banka Qendrore një kontrol, se si ka funksionuar, apo nuk ka ditur se si ka ndalë mjetet për të institucionet cilat vuqin sot pra një konferencë të jashtëzakonshme për media, pa që po rrezikohet jeta e sërbëve në enklavat, duke ditur që shumë institucione shëndetësore, arsimore, por dhe pensionet dhe pagat për sërbët në Kosovë janë nga vetë qeveria sërbe. Gjithat, a i thot, si duke të bëri një taktik në këtë aspekt, duke thënë se për këtë muaj, fakt për muaj, edhe për muaj i shkurt, vetëm se qeveria Serbisë ka lishuar gjithë pjesën bugjetore dhe deri në muaj i shkurt nuk do të ketë ndo një problem për sërbët në Kosovë, saj për ketë temi të ardhurave të tyre financiare që i bën vetë shteti sërbë. Po ndërko, po? Po tash që dinari është dashtë Kosova një farmë mënyre e ka shtyn njaftë këtë veprim, sepse nëse të marim dhe bëjmë një krasim, se arë që qeveria Kosovës apo edhe Shqipërisë ka ndarë mjete për shqiptarët në gjinë, fillimisht është dashur që ato mjete të dërgojnë në Bankën Qendrore e Serbisë, dhe më pas ato të dislokojnë për komunat shqiptare në valutën e dinarit. Dhe besoj se kjo është një farë mënyrë reciproke çfarë bën Serbia me Kosovën dhe Shqipërinë, dhe Kosova po bën të njëjtin akt se përket financimeve për sërbët në Kosovë. Po ndërkohë, Venhar, a ka patur kontrole ose si do të funksionojë në vazhdimësi? Si do të mësohet nëse në për biznese apo në çfarë do lloj ku do të duhet që të jetë para e prezente, do të paguhet çdo gjë me euro dhe jo me dinar, do të ketë kontrole, çfarë do të si do të monitorohet situata? Në fakt e kemi një reagim sot nga Banka Qendrore e Republikës. Po. Po. Se si të dërgohet për hartimin e një kërëtë një kërëtës dhe nuk është të në të ndosë a mund të qëtë kërëtë kërëtë e bitë të rjurë. Atër kemi një problem në dëgjimin me Venharin, të nëtojmë edhe njerë të kemi Venharin. Venhar, edhe njerë të lutëm, ka patur një reagim thatë sot nga Banka Qendrore e Kosovës, dhe qëfar thuet konkretisë, erdi zëri me shkëputje dhe nuk duam të umbasim. Pra dhe njerë. Po, në fakt, Banka Qendrore ka dalë një sot, do të përkëtan me ka të përkëtan e përkëtë përkëtë dhe kime për dalim të dinari të sërbë është vetëm për bankët dhe ato të njëtë për avrasë të bëjë në putin dhe e kërë këllave të nëpërës. Atër, japim pak koregjis deri sa të sesemoj lidhjen me kolegu në Kosovë, ndërkoj që dua të rikthejmë për sërit e kolegu në Preshev. Nuk e di ky vendim tashmë i marrë nga Banka Qendrore e Shqipërisë, Hasan, a mund të ketë një lojë, le të themi, reagimi apo një prapavi, qëfar pritet të ndodhë?
Në fakt, Banka Qendrore e Serbisë ka pasur një reagim të tyre sot, sepse Banka Qendrore e Kosovës si duke ka kërkuar që të ken një marveshje, me gjithat Banka Qendrore e Serbisë ka dal me deklarat duke thënë se nëse do të bëj një marveshje e tila atër, do të kishe një farë mënyrë e njohje të Republikës Kosovës, dhe kjo gjithmonë fakti që ata mos shumë ti i breng, sepse nëse do të njëhej Banka Qendrore e Kosovës, atër do të kishte edhe njohje të Kosovës. Edhe njohje të Kosovës, e kuptojmë. Provojmë edhe një lidhjen me kolegun Venhar në Kosovë. Venhar, na dëgjon? Po, po të dëgjon. Kishim një shkëputje për shkak të cilësisë së internetit, kështu që të lutem na i ripërmblidhe edhe një herë vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës. Po, në fakt sot Banka Qendrore e Republikës së Kosovës ka dalë edhe me një skalim të shtatë, të cilën bëhet po të bëjt për të banka, po të falet të janë në fakt të shtatë kanë rekord. Me sa duket, Venhar, cilësia e zërit nuk vjen mirë, kështu që ndoshta do na duhet ta shkëpusim për pak edhe të ripërvojmë të rilidhemi përsëri për të kuptuar edhe më qartë informacionin që dohet të na përcjellje. Venhar? Do të tentojmë ta kemi pra sërish Venharin ndoshta në vazhdim, po përshëndetemi dhe me kolegun që kemi në Preshev, zotin Hasan Hasani, për të gjithë informacionin që na përcolli në këtë komunikim të drejt për drejt, sepse ne do të vijojmë për efekt të kohës dhe të ritmit, ne do të vijojmë për të folur në lidhje me këtë ngjarje, por për të parë tani këndvështrimin tjetër të një eksperti të ekonomisë, por më parë do të ndjekim një insert i cili do të na sjell reagimet e ndërkombëtarëve. Ka qenë Bashkimi Evropian, ka qenë pesë shtetet e Quintit, ka qenë vetë presidenti Vučić që e ka parë si provokim të gjithën këtë, ka reaguar edhe Departamenti Amerikan i Shtetit apo dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë në lidhje me këtë ngjarje, të cilën këtë vendim të cilën e kanë konsideruar si të parakoshëm. Ndjekim reagimet në këtë insert dhe më pas vim me një tjetër lidhje. Ditë më parë, Banka Qendrore e Kosovës ka miratuar një rregullore për operacionet me para të gatshme që parashikon euron si monedhën e vetme për kryerjen e transaksioneve. Lidhur me këtë, të shumta kanë qenë edhe reagimet. Departamenti Amerikan i Shtetit tha se është thellësisht i zgënjur me planet aktuale të Kosovës për të vazhduar me zbatimin e vendimit për kufizimin e importit të valutave të huaja, përfshirë dinarin serb. Departamenti Amerikan tha se ka kërkuar nga autoritetet në Kosovë të shpjegojnë se çfarë problemi urgjent synon të zgjidhë kjo rregullore dhe nëse nevojitet urgjenca. Nga ana tjetër, edhe Bashkimi Evropian i bëri thirrje ditën e njëjtë e Kosovës që të ofrojë periudhë mjaftueshëm të gjatë kalimtare për zbatimin e vendimit të Bankës Qendrore, e cila përcakton se euro është monedha e vetme që mund të përdoret për pagesa. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka mbajtur një takim urgjent me disa ministra të qeverisë serbe mbrëmjen e së martës, lidhur me vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës që vetëm valuta euro të përdoret në Kosovë për operacione me para të gatshme. Shtetet e Quintit, më saktësisht ambasadat e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka kërkuar që të pezullohet zbatimi i rregullores së re të Bankës Qendrore të Kosovës, rregullore e cila ndalon dinarin ose qarkullimin e tij për kryerjen e transaksioneve në Kosovë. Në Kosovë, në të gjitha vendbanimet me shumicë serbe, popullësia përdor dinarin serb për të kryer pagesa dhe ata që punojnë në institucionet serbe në Kosovë i marrin edhe pagat me dinar. Me dinar paguhen edhe pensionet sipas sistemit serb, si edhe shtesat për fëmijë dhe ndihmat sociale. Në objekte tregtare, në zonat ku banojnë serbët në Kosovë, përveç euros përdoret edhe dinari. Do të qëndrojmë të flasim për të njëjtën temë, tashmë do të lidhemi në Kosovë me ekspertin e ekonomisë, me zotin Mustaf Kadriaj. Përshëndetje, zoti Kadriaj. Përshëndetje, mirësi gjeta. Përshëndetje dhe për të lishikuesit tuaj. Faleminderit. Zoti Kadriaj, nuk e di si e keni parë ju në optikën tuaj së pari këtë vendim të Bankës Qendrore të Kosovës për të hequr nga qarkullimi i përdorimit të monedhës si monedhë vendase të dinarit.
Në parim është i pranushëm për faktin që Banka Qendrore dhe QVI-ja e Kosovës asgjë nuk kanë bërë më shumë, vetëm atë që në fakt këtë regjim të euro që ne i kanë imponuar bashkësia ndërkombëtare dhe në fakt Bashkimi Evropian, ne asgjë nuk po kërkojmë më shumë, as nuk po kërkojmë të ndrojmë euro në diçka me një valutë tjetër, sikurse lek apo diçka, por thjesht po tentojmë që të shtrihet, po tentojmë QVI-ja e Kosovës dhe Banka Qendrore që të shtrihet suverenitetin e vetë në gjithë teritorin e vetë të Kosovës dhe asgjë më shumë. Dhe kjo është për të përshëndetur si vendim proaktiv dhe gjithmonë me qenë kërkues në ato që edhe para mizve ndërkombëtar, por që në vazhdimësi këto ditë jam prononcuar që jam për të dhënë hapësirë dhe jam për të arritur miqësinë me miqë ndërkombëtar dhe ekskluzive me SBA dhe Britaninë e Madhe me BE-n, por që jo me qenë në pafundësi. Pra me pas një limit të caktuar, do thotë nëse kërkohet, do thotë një afatizim, pra me qenë brenda një viti, 3 muaj, 6 muaj, po dhe një vetë nësash, por vetëm le dihet se kur do të merë fund, sepse nuk është në rregull që në një shtet tjetër pra të funksionoj, do thotë, një valut tjetër. Unë gjithmonë kam marrë thjesht krahasimin që në Kosovën lindore qytetarët atje që janë shqiptarë nuk asçi mund të mendojnë të punojnë me valutën euro, as më shumë me valutën shqiptare, që si minoritet shqiptar, sidomos shtetet shqiptar, ka drejt në fakt ta kërkoj që të jetë pjesë atë e këmbimit, edhe po marr mënyrë hipotetike që Qeveria serbe as që mendohet që të ndodhë aja, ku edhe në bas të marveshjes pakica kombëtare shqiptare në Luginë Preshevës i është e ka drejtën ta gëzoj drejtën e flamurit që jeni edhe ju të informuar dhe gjithë opinione dhe gjithë bota që shteti serbe nuk e lejon asë vendosën e flamurit në objektin e komunës Preshevës apo të qëka në gjeshëm. Pra në këtë rritim kemi standarte të dy fyrta. Dhe nisëm lejohet me vazhdu, me që dërkomtarë dhe si të mësë shërbohet kanë gritur shqetsim dhe vlerësoj që ato kanë informatën dhe me plot drejt ato vlerësojnë që dështa mund të ketë në një krizë të sigurisë dhe nësë është në pyte krizë të sigurisë dhe koordinimi me shërbohet, unë jam për të dhënë hapsirë dhe nësë është mundur të të një afatizim të ke fundit edhe afatizimi sa do që tjeti gjatë, po thamën pak ofe, që kur ka të thët një afatit saktur, si kurse ishte rosti i targa, pra erë një moment që të thët fillu në vetë qytetarit sërbë. Por nësash me kryenetësi, vjerësoj që kjo është pa pranushme edhe për mu, sepse ne nuk kemë nevoj të rrezikojmë sigurinë e shtetit Kosovës për një vendim që ndashta mund shtyhet atë për një kohë të caktuar. Opse është konsideruar i parakoshëm nga ndërkombëtarët, zoti Kadriaj, për faktin që u tha në mes të janarit dhe në një shkurt u vu në zbatim, apo sepse ishte i pamenduar, cili është shqetësimi ndërkombëtarëve, sa i takon pjesës që ishte i parakoshëm, pastaj tjetër gjë për efektet që kanë brapa për sigurinë edhe për konfliktet që mund të rindizen? Nëse flasëm i parakoshëm, vlerësoj për faktin që janë pyetje prej 2003-ës valuta euro është në Kosovë, pra do thotë ka një kohë jashtë zakonisht gjatë. Por që nëse flasëm që për afatizim, vlerësoj që është i shkurt dhe në këtë rritim, vlerësoj që edhe të po besaj kam shprej që sëpse Banka Qendrore quhet institucioni pavarur, por është një diçka që qeveria merr vendim, të jem shumë qartë. Atë mbrapa qëndron kryeministri Kurti, jo Banka Qendrore. E kuptoj. Çfarë do thoni me këtë? Me këto në them që do të vlerësoj që kryeministri Kurti do të merr hapa në këtë drejtim që të jep edhe një mundësi, një afatizim, do thotë qytetarëve serb që kjenë, dhe të muaj të caktuar që të ambjendohen nga dal-dal, por që nëso është për në pak ofet, dhe të që vendoset valuta e dinari gjithmonë të qëndroj, dhe të bët mjetë të këmbimi në Kosovë, pra këto është... Pra të lijet një afat, të lijet një apsirë kohore. Po, pa të shumë. Dhe do të akim të qarë që për mu më shqetsu se është që tjetë valuta e dinari në Kosovë, se sa për shumë që flitë dhe për flitet
për objektet fetare në Kosovë, sepse një kish dhe ku ta dion, aja mund të ketë anën historike dhe kulturore, por preke në sovranitetit më shumë me preke një valut si që është dinari se sa pëtë jipet një hapsir ose një teritor x kishës në Kosovë, që është dhe me marveshje dërkomtare dhe me këtë pakën në bisedimeve që është në kadrë t'yne. Pra nëse mbetë dhe valuta dinarit në Kosovë, për mu është shumë më shqetësuese, si nga ona politike dhe nga ona ekonomike, sepse gjithmonë është folër dhe përfolër dhe në bazë të dhënave që i kanë dhënë vetë institucionet më relevante, si vendore, po ndërkombëtare, që evazioni fiskal në veri është, i thëmë, si dhe rrët 30% dhe të bruto produktit në vend, dhe këtë 30% lërse që një përqindje të madhe zënë dhe vete valuta dinarit, sepse në momentin që valuta dinarit është në Kosovë, pra është një fëqizim i valutës e dinarit në shte të Serbisë, për faktin që i jep hapsir vetës që të qarkullojme shumë. Pra edhe rangimi dhe nominimi i valuta në nivel ndërkomtar, është në bëstë asaj se sa ajo valut dhe thëtë ka trek që shite dhe këmbejet. Pra në këtë rast, nëse dhe vetë shqecimi i pale sebe dhe më shumë kishë shqecim të qeveria Serbisë, sa nështëta të popullata Serbë në Kosovë, sëpse Serbia me këto të ndonë edhe ta fëshizoj valutën e vetë dinarën, po në ere të ndonë që ta kontestoj suverenitetin e Kosovës për mes valutës dinarit në Republikën e Kosovës. Edhe një pyetje të fundit për ju, zoti Kadriaj, nuk e di se si kanë ndikuar në orientimin e qytetarëve në këto dy ditë që vendimi ka hyrë në fuqi nga dia, ka një çoroditje të tyre në kryerjen e transfertave bankare, në kryerjen e veprimeve financiare? Po, në fakt në bazë të raportimit të media, deri më tani prapë qytetarët serbë janë duke punuar me dinarin. Pra jam shumë qartë që nuk do të thotë që është ndërprerje dhe nuk është edhe lehtë ndërprerje në këtë drejtim. Pra unë vlerësoj që do të mirën edhe hapa përmes organeve të sigurisë, por dalim tek ajo që pas ka qenë e parakoshme. Po, në bazë të asaj që po shihet, sepse do ta kemi gjithmonë ish parasysh kur kemë dhe thëtë një vlerësim nga ona e shëbas. Pra edhe ambasadori në Kosovë dhe ka ngritur shqecim dhe në fakt ka paralajmruar masën dhe i Kosovës, po ashtu shqecim ka ngritur edhe departament i shtetit Amerikanë, pra këta janë dy sinjale që në fakt ja kanë bërë me dije qeverisë Kosovës që duhet kesh kujdes, sepse e gjithë sukses, si të mësë për Kosovën, është thjesht kryepot është nga vetë shëbat dhe nëse ne tentojmë ta acarojmë dhe të raportin Kosovë shëbat, për ne dhe të nuk në vynë edhe nëse largojmë dinarin, sëpse nëse në rizikohë tani pjesa sigurisë dhe suverenitetit dhe politikë, i bje të ktheheni në pikën zero. Me gjitha të si do të zbatohet kjo në veritë Kosovës, jam shumë kurios, pra për dikë që do të shkoj, po them të bëj një blerje caktuar, tani më nuk i lejohet, pavërsi se ju thoni që dhe gjatë këture ditve është lejuar, por në vazhdimësi nuk do të lejohet pra dinari dhe do të ketë sankcione për qytetarët, për bizneset, nëse e pranoni gjë të tillë? Unë, mësa posh reagimin e Bankës Qendrore për Kosovës tani prapë, e ka dhe një shajnë që ne nuk do të ndalojmë ashtu dinarën dhe njërë të prejtë, por do të licencojmë bankat që ato të jipet mundësia, për shumë në sikur se në Shqipëri që në bije ne, për shumë mund të tërhesësh nga bankomatet edhe valuta jo lehtë. Pra dhe këtë të licencojnë dhe nëse mund do në të punojnë dhe të qytetarët serbë dhe ti të rrishin pensionet, se zakonisht ata ankojnë të pensionet dhe prekërën që e kanë nga qeveria serbë, pra du të kalojnë paret mjetët i tyre financiarë, du të kalojnë në për banka të licencuara dhe të akredituara në Kosovë. Pra nuk munden me qenë ma si që kanë gjenë asi loj qendra dhe asi loj banka fiktive në vendet të caktuara që të punot dhe komplet me sistemësen. Pra mund të punë... Pra e ka një alternativë, po. Që ta leje, për shumë ta leje edhe dinarin edhe lekun, apo dinarin Macedon, që edhe këto t'jenë mësi jena shtetet rajonet, t'i jipet mundësia nëse qytetarë të caktuar nga këto vende ju
hyn më shumë në interes që të kenë, që të tërheqen, dhe të edhe qytetarët nga Shqipëria mund, me pasat mundësi, për shumë, nëse i Banka Qendrore e Kosovës jep hapësirën që edhe lek të ketë, dinar ose dinarët Maqedonisë, por gjithmonë të jem të qartë dhe të që Banka Qendrore pasharën shumë mirë që të licensohen, jo të jenë dhe të kontrabandore dhe ilegale. Në këtë pjesë, unë e po vlerësoj që edhe vetë bëja në këtë drejtim, edhe pse është i ngushtëm, por a është i duhur dhe është legal vendimi i qeverisë është padyshim sepse. Po ta kishëm ne valutën tonë si Kosovë, si që kemi menduar ta kem Dardanin, apo pa marë parasysh emri, nuk prish punë. Po, qartë. Do të ishtë matin më të mëngjira, më të sakta, sepse e mbatë se sa kemi humbje, por tani kur flasëm, euro dhe ashtë është në krizë, sepse ka rënje të valutës e euros nivelli ndërkombëtar në raport me dollarin, po ashtu me rublin ruse, dhe nëse vetë BE-ja dhe Banka Qendrore BE-s i alian që me një territor që i ka imponuar vetë euro, si që është Kosova, dhe të i bëhet konkurencë nga një valutë tjetër, pra është edhe pa kuptim të edhe insistimin nga ona BE-s që të thonë është i, nëse thua, i përshpejtuar po, për nëse thua që është i ngutë shumë, në ndërësoj që nuk është i ngutë shumë, sepse është hapsirë, në zënë pëse gjithmonë duhet ja kuptojmë gjdo kujtë që në 2003 është imponuar në Kosovë regjimi i euros. Pra 2003-2023 është mbyti 20 vite. Po, 20 vite. Me gjitha të kam dhe një të fundit fare, vetëm një fjalisë, zotit Kadriaj, sepse po shia reagimet edhe të zotit Vučić, që cili thoshte që edhe pretendon se kjo është një shkelje të drejtave të serbëve në Kosovë, çka mund të rezikoj shumë. Dhe ju mendoni që mund të ketë trazira, mund të shkaktoj kjo nëse nuk kemi dhe smbrapsje të kurtit edhe të bankës nga ky vendim? Po të thotë, në fakt, presidenti Vučić që po shkiten drejtë të një rjetër, si përse ujko, në fakt, të akuzon qingje. Por, qëfar ndodhë? Qëfar ndodhë? Argument, por vetëm këtë pjesë që të akuzon sa mund të ndezë? Për mos respektim të drejta, ku ne jem kampion nivel, jo rajonal, për nivel botëror, që nuk pas një shtetë në botë që i ka leju dhe ka mësu që t'i kenë 10 vendet të rezervura një komunitet si që është komuniteti sërë. Dhe integrimin në Kosovë është i lijuar për komunitetin sem gjitha instanca. Dhe, por gjithmonë duke e respektuar kushtetutën dhe ligjit në fuqitë të Kosovës. E qartë, pra ujku që... Nëse presidenti serb, sepse për mua është e rëndë të thamë dhe zotëria, ati nëse e dim se qëfar zotëria është ajnë thojza, por së do qoftë, nëse pala serbe dhe presidenti serb, akuzonë Kosovën për mos humanizëm, kjo është galata e ditës, e javës, e muajt, e vitit, sepse vetëm ata nuk kanë drejt të thrasin në humanizëm. Ne ju falenderojmë shumë. Faleminderit zoti Kadriaj për gjithë informacionin dhe analizën që bëtë. Faleminderit që ishit me ne në Jetë Shqiptare sot. Ndërsa ne do të shkojmë tani në reklama, po.